Natyra i ka falur Durrësit një bregdet shumë të bukur, por që për fat të keq është keq menaxhuar në vite. Me një menaxhim më të mirë dhe me sigurimin e kushteve të domosdoshme si higjiena, uji i pishëm, energjia elektrike e të tjerë, vendi ynë mund të shtonte dukshëm shifrat e frekuentuesve të turistëve nga rajoni. Të këti mendimi janë shumica e shqiptarëve të Kosovës, të cilët këto ditë fundjavë kanë zgjedhur të vizitojnë Durrësin. Nga cili qytet vini? Nga Maqedonia. Nga cili vend i Maqedonisë? Pikosivari. Si u duket Durrësi? Shumë i bukur. Po çmimet në krahasim me Gostivarin si janë? Njëjta janë. Njëjta. Shumë si Gostivari, si këtu një. Ka shumë shqiptarë të Gostivarit që kanë ardhur këtë verë në Durrës? Po akoma s'ka da, tash po vjen. Edhe pak. Sa do të qëndrojnë në Durrës? Edhe një ditë, një vikend vogël. Mas edhe prapë do të vinë. Ka muaj 8. Vërtet është çdo gjë në rregull, çdo gjë po shoh bukur, kështu që është një ndër perlat më të bukura shqiptare plazhi Durrës. Po përse i përket anës ekonomike, çmimeve, si u duket në Durrës krahasim me pjesët e tjera ku ndodhen shqiptarët në Ballkan, Maqedoni, në Kosovë? Tham drejtën, tash nuk moj të flas me paragjykime, por si tham, të çmimet ashtu, nuk është edhe mund të tham, nuk kam vrejt diçka që ka dalime fort. Sigurisht se ka sezona e tash kur fillon sezona e plazhës, janë pak më të shtetas, janë, ka një ngritje e kam fjallën të çmimet, e nuk e di pse. A se përballueshme për buxhetin e shqiptarëve të Kosovës? Po të tham drejtën, unë si më dhanë që i takoj shtresës, është dedikone përballueshme, ju edhe aqë, edhe ju aqë. Nuk është aqë përballueshme për me bëni plashë, sidomos kur vije me familje se kushton, shumë kushton. Pra ndoshtë duhet një reflektim më i thellë edhe i operatorve shqiptarë? Po duhet spaku unë që të bëj një, thamë drejtën, të le keqë diçka, por më ardhe me bo plashtë. Nga vini? Nga Prishtinë, evi. Këta brigjët e kaltra, vëtëm hyjë ka ditë ti kryoj që një gjenë një gjethës e lotosit, por ju dërshakët duhet të bani diçka më tepër që këto brigjët e lullëzojnë. Së pari pasërtia, nën nëmër një, së dyti mikpritja në për shtëpi dhe në për hotele, sepse njëri u që vjen të pushoj, a i vjen me pushu, jo me pas probleme, kam rrym, kam ujë, s'kam këto. Se i përket çmimeve, kam kalu shumë dete, shumë detra, shumë vende, çmimi më i volishëm se në Shqipëri, në kërkun në Evropë nuk ka. Këto le ta din çdo kush, edhe o faj juj, se në pak po punoni në reklamim. Mos kërkoni fajin të tjertë. Për herë kërkoni fajin të vetvetje, mda që ti mbushni me njerës të brigje. Turistët që mësë shumë të janë shqiptarë të Kosovës dhe të Maqedonisë, e vlerësojnë së tepërmi bregdetin e Durrësit, dhe gjithashtu edhe të çmimet, duke i cilësuar ato si të arsyeshme, të paktën për periudhën maj-qershor, pasi më tutje ato pozojnë ndryshime.